Bismillahirrahmanirrahim, shikues të nderuar, ju përshëndesim me selamu aleikum kudo që jeni. Jemi me emisioni Fiku Hanefi në studiot e Bashkësisë Islame të Republikës së Kosovës, si çdo javë me profesorin e nderuar Mustafa Efendi Havollin, që i shpreh mirëseardhje dhe faktikisht të nderuar shikues, neve në emisionet e fundit kemi folur rreth përforcimit të hadithit të dobët, ndërsa sot për tematike të këtij emisioni kemi se nëse përdoret nga dietarët, do thotë ose pranohet nga dietarët hadithi i dobët, a është e mjaftueshme kjo si përforcues për të vepruar me këtë hadith. Kështu që profesor, duhet tash ju të na sqaroni titullin e emisionit, se çka ne të kuptojmë me atë që një hadith i dobët pranohet nga dietarët dhe sa vlen kjo për të vepruar me të si argumenti për forcimin të hadithit të dobët. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kjo është njëri prej përforcuesve të hadithit të dobët. Se me hadithin e dobët kemi thonë kur praktikisht dietarët e hadithit nuk kanë realizuar, nuk kanë mujt me i gjetë rrugë të shëndosh, të pranueshme hadithit ose tekstit të caktuar i cili është transmetuar si hadith. Në rast të tilla kemi përmend disa prej përforcuesve që në realitet e ndihmojnë që hadithi të ngritet prej rangut hadith i dobët në rangun e hadithit i pranueshëm. Dhe kemi përmend disa prej përforcuesve edhe të dietarët hadithit, sidomos të mëvonshmit. Atash praktikisht dikun me përfundimin e shekullit të 4, fillon ajo si periudhë, me quajtur periudha e muhadithinëve të hershëm, edhe pse të mëdhajt praktikisht në përfundim të shekullit të 3 kanë përfunduar thjesht të gjithë. Po është dikush që e ka mbrit pak, ka prekur shekullin e 4, siç është Imam Nesaiu. Tani kem mas shekullit të 4, nëse kem drejt me i quajtur deri te Plejada e Ibn Salahit, i cili ka po revolucion me librin e tij, praktikisht janë plotësuar plot prej rregullave të shkencës së hadithit ose mustalahul hadithit. Dhe prej Ibn Salahit e më vonë, tani tash po quajmë dietarët e më vonë shumë astina që kanë ardhur, që normalisht kemi shumë emra të mëdhenj, prej tyre nuk ka dyshim, dhe shumë prej tyre i kemi përmend. Shohim që te këta përforcimi i hadithit të dobët, sidomos kur hadithi ka më shumë se një rrugë transmetimit, edhe pse ajo nuk është rrugë e pranueshme në vete, po e ndihmojnë njëra tjetrën. Se ashtu është, për shembull, kur dikush vjen edhe na njofton, thotë polla në qendër ndodhi kjo. Përmend se në caktuar. Ne po. Dhe nëse është shumë i pranueshëm, i mësuar, po kur vjen dikush, edhe ai tjetri me kon që ashtu jo shumë i besueshëm, i nivelit këtina që na tha, kur thët, atëherë fillojmë me dyshuar që ajo ka ndodhur. Kur bëhet i treti dhe i katërti, edhe nëse janë ndoshta edhe fëmijë, edhe hajgarexhi, edhe jo burrat mirë, po përforcojnë. Po, për ata s'mundem me dyshuar se ka hadithi bazë. Për këto detyrohen shumë bana dietarët e hadithit, edhe pse kanë herë janë kundër rrugës e hadithit të dobët e sen. Mirë, shumë që u detyruam fundit edhe nëse u kon pe dietarëve rigoroz, u detyruam me thonë në fund vëllai, megjithatë s'kem çare pa pranuar se hadithi ka bazë. Po njëri prej haditheve, për shembull, prej haditheve, si shembull me marr, është el udhunani min ar-ras. Vesht janë pjesë e kokës. Mirë, çka është synimi i hadithit? Synimi i hadithit është mu përcaktue vesht a me i trajtue si pjesë e kokës a si pjesë e fytyrës. Se nëse na vdes trajtohen si pjesë e fytyrës, duhet me i la. Nëse trajtohen si pjesë e kokës, duhet me udhon mes. Duhet me i përshku me dorë të lakt, jo me i la. Dhe hadithi që mbështetum në realitet është hadithi i dobët. S'ka rrugë transmetimit në bazë të cilës na mundem të thonë vëllai që ky hadith e ka qetë rrugë shëndosh. Mirë po, dietarët janë detyruar me thonë edhe dietarët e hadithit, jo fuqahaja tash, që ka shumë rrugë të transmetimit, po gjitha janë shumë dobta ose disa pak më dobta, dy më të forta, po jo asnjë të pranueshme, janë detyruar me thonë që shumë numri i madh i rrugëve të transmetimit
na ofrojnë sigurinë që hadithi ka bë, kështu për shembull thotë Ibn Hajeri për hadithin e për ata krejt dietarët kanë vepruar sipas krejt mëdhëbet. Kërkush nuk i lën vesh, po gjithë i dhon me mes. Po hadithi që mbështet më është për haditheve të dobta dhe ky gjithashtu e kundërshton atë rregullën atë parimin që po them kanë herë që hadithet e dobta janë vetëm fadailul amal. Po kryesoria është pe shembujve që tipik që hadithi për shkak të numrit të madh të rrugëve kanë ndihmuar njëra tjetrën. Shndruar faktikisht në hadithi pranueshëm. Po, edhe më po, është plotsuar. Për ata deri te Ibn Salahi, mustalahul hadithi ose shkenca e hadithit, rregullat me të cilat vlerësohet transmetuesit dhe hadithet, me quajt kështu, praktikisht ka ardhur duke u plotsuar. Dhe gradualisht se jo termet që i përdorim sot, jo të gjithë dietarët e hadithit imam të mëdhej kanë njohur si termet që i njohum tash. Të disa ka pas normalisht, për ata kanë herë kem shkencë që vlerësohet tash në pjesë musallë, vlerësohen terminologjia e përdorur për dietarëve. Kanë herë shumë që të njëjtin term ka përdorur dietarët tjetër, por se ka pas fillimin e atij të tjetrit që ka përdorur të njëjtën fjalë. E ç'është bëhet ajo? Do të praktikisht merren edhe krejt hadithet që i ka vlerësuar studion dhe e shohëm që nuk e ka pas për qëllim transmetuesin shumë dopt, po e ka pas një transmetues që pak i dopt. E kështu me radhë, për ata nuk po lëshohem në këtë çështje më shumë. Po ajo që dështu me e sqaruar tash, me e trajtuar më herë që në fillim, fjala është që me termin që me përforcuesin që kemi sot si trajtes, fjala është kur hadithi është i dopt, që do të thotë dietarët e hadithit që kanë gjetur rrugë të pranueshme, mirë po me hadith veprohet vazhdimisht prej kohës së sahabëve. Po. Dhe kur hadithi është i këtij rangu, atëherë praktikisht ka plot për dietarëve të hadithit që kanë thonë huwa fi ghinan anil isnad, s'ka nevojë për rrugë transmetimit fare. S'ka nevojë për rrugë të transmetimit fare. Kur e kemi hadithin, dikush mundet me i shku mendja, keq edhe me thonë me na kritikuar, thotë kjo është nën vlerësimi i isnadit të rrugës së transmetimit. Jo. Na e pranojmë, është i rëndësishëm, kanë konsideruar pjesë të fesë me të janë rrujt hadithet, në bazë të na janë vlerësuar hadithet dhe është do shopi për ishqerit për masa shumë të mëdha. Jo gjithëria kanë qelluar se rregullat kanë herë nuk kanë vepruar, nuk veprojnë gjithëherë. Se rregullat i kanë parapon njerëz, po tonë përderisa tash subhanallahu zoti na ka krijuar gjithë të ndryshëm po sigurisht çdo njëri prej nesh edhe në aspektin e brendshëm jemi të ndryshëm do të vlerat dia aspekti shpirtëror aspekti psikologjik me nuanca po dikush më i but dikush pak më ashpër dikush i ashpër dikush super i ashpër po mes tyre na kur thom i kemi përmendur vetë 4-5 kategori po na kemi atë mes të butit dhe pak më i ashpër me qindra nuanca. Po. Të cilat parimet nuk mundën me i përcaktuar. Për ata unë vija trasha e më përcaktuar dhe elhamdulillah ka dorë Zoti edhe na ushtruit sunet. Kështu që isnadit ose senedit rrugës s'pja voglojmë rëndësinë, mirë po realiteti, siç thotë Imam Beknemi Imam Kashmiri në vërtet, në sa bukur atë në Faidul Bari, thotë normalisht kur fletë rreth kësaj tematike, ata të cilët janë shumë tepër të dhonën mas isnadit, rrugës së transmetimit dhe transmetuese. Ato muhadithin që smuja kanë veç ato defekte, veç ato edhe shruajnë tjetër sen. Thotë na vjen keq, po kanë herë na duhet me kallëduar që realiteti është para rregullave të muhadithinëve. Do të kur diçka është reale, s'kem çfarë për pranuar çashtu, edhe nëse rregullat që kanë para po me vlerësu hadithin që delsin pas rregullave tamam, na s'kem çfarë do të më pranuar realitetin e jo çush na çet rregull se rregulli jap efektin në shumicën e rasteve, për sa është i vlefshëm, po jo çdo herë. Kështu që në këtë rast dolën pe rregull prej vlerësimeve të muhadithinëve. Praktikisht për çka nuk ka problemi që hadithi është i datë, hadithi është sigurisht saklon, i vërtet. Real. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mirë po dietarët e hadithit nuk kanë mujt me gjetë rrugë të transmetimit, dhe këto s'ka dyshim sa bukur thotë Ibn Taymija thotë numri i haditheve ose seretit para se mu shkruaj këto koleksionet e hadithit thotë dietarët e mëhershëm ka qenë shumë fish më shumë dhe shumë prej haditheve që ata atyre ju kanë mri pa defekte shkputjeje dhe pa
defekte në transmetues ja që neve na kanë brisë tilla, që ashtu është i madh. Kur para se mu shkruaj këto libra. Për ata e keqja është kur neve po vlerësojmë hadithet që në to është në mbështet Imam Ebu Hanifja dhe imamët e mëhershëm para se mu shkruaj hadithet, sepse ajo që dëgjuesi ose shikuesi duhet me pas parasysh është se shkollat juridike janë para shkrimit të koleksioneve të hadithit që i njohum na. Do të mëthebet, 4 shkollat janë para se mu shkruaj Buharive, Muslimi, Tirmidhive, Nesaive, Ibn Majah, librat e hadithit të tjera. Edhe rregullat që kanë. Po, e tash ka herë shohim për shembull dietarët pse sepse vlerësimi është duke u bazuar në rregullat dhe parimet dhe atë çka e kemi kur autorin kohën kur ai vlerëson. E që kanë herë na del shumë i gabueshëm. Për shembull, njërin prej saneve që kritikohet mëdhëbi Hanefi është se kur kanë mbështetje, si mbështetje si argumente përdorin rivajetin ose kirajetin shadh. Kirajeti shadh është leximi i vetmuar. Kurani ka 7 lexime që janë mutawatir të pranuara, sane. E tash ka disa të tjera që janë të vetmuara, që është transmetuar vetëm për dikujt që ata jetë ka lexuar në çat formë. Kanjëherë leximi që ati jetë në çat formë shërben si argument për çështje të caktuar. Hanefit rivajetin, kirajetin e Ibn Mesudit e kam pranuar dhe ku është përmend prej tina mbështeten në te. Këta tjerë thonë që ajo është rivajet shadh, kirajet shadh, për ata s'është si argument. Pse s'është me vën? S'është me vën kjo kritik për arsye se në kohën kur e ka përdor Ebu Hanifja kirajetin e Abdullah ibn Mesudit nuk është kon kirajeti vetmuar. Nuk është kon shadh, është bo ma vonë kjo çështje. Pse po them kështu? Për arsye se si Imam Gjassasi thotë në kohën e Ebu Hanifes e maheret në xhamin e Kufës çdo dytë natë në Taravih është bo 2 hatme. Çdo dytë natë, njëna hatme është bo çdo dytë natë imami e ka lexuar Kur'anin në namazin e Taravive sipas kirajetit të Ibn Mesudit. Nuk punë me i thonë në kirajeti që është lexuar kësi përmasash, me i thonë është kirajeti vetmuar. Po me kohë janë popularizuar të tjerat, ai ka met në hije dhe tash praktikisht ka met i vetmuar. Na tash to është i vetmuar, po s'mund me i thonë Ebu Hanifes pse ke punue, se në kohën e Ebu Hanifes ka qenë mutawatir sigur kirajetet e tjera. Kemi rastin se shumë çështje kanë filluar në kohë prej kohësh janë shumë pak të njohura ose hiç e tani bëhen aq popularizuar se na duket që në gjitha kohrat ato shkon kështu. Kjo për shembull në Kosovë vitet fund të 80-tave s'kemi pas asnjë njeri që është fal s'ka qenë i aplikuar me thebi Hanbelitë. Tash do të janë gjithsesi në emrin ose selefi ose me tekbire sa me sunete me tekbire kjo fort do tek na është aplikuar dikur deri në fund të viteve të 80-ta do s'ke pasën në Kosovë kush që është fal ndryshe. Tash jemi ardhur në kohën gjeneratat e reja kur vijnë mendojnë që kur nuk është fal formën e Hanefive do të është aplikuar gjithçka kjo forma që tash po na mësojnë edhe po na kallzojnë. E që në realitet kjo edhe të medhebi Hanbelive shumë mas medhebit e Imam Ebu Hanifes. Se Ebu Hanifja, Imam Ahmedi ka lind 24 jetë mas ka vdek Ebu Hanifja. Po, ndërsa librat që janë shkruar, tash po them, mund të them një shekull mas vdekjes Ebu Hanifes se kemi 6 koleksionet e. Për ata, vlerësimi i haditheve që është mbështet Ebu Hanifja, për shkak se na se dim rrugën e transmetimit të tij, ose aja që përmendet librat e fikut të Hanefive nuk është domosdoshmërisht që në te mbështet Ebu Hanifja kur e ka marrë vendimin e caktuar. Argument për to është tash që po zbulohen për ditë libra dorëshkrime sane tash e kemi të botuar librin është botuar tash Nistenitin. Më dosh me prit që dikush më i të bua rivajetet e Ebu Hanifes në një libër në si tërsi rivajetet hadithe. Po, do të vetëm rivajetet e haditheve që janë transmetuar nëpërmes Ebu Hanifes, që fatmirësisht ka ardhur në këtë kohë kur luftohet me thebin më të madh në këtë pikë se s'kena pas hadithe dhe Ebu Hanifes kish pa ditë hadithe. Ajo është me volume. Po, është 20 volume është praktikisht tash e kemi siguruar në kopje për tjetër dhe kemi në bibliotekën tonë. Praktikisht na po flasim për diçka që është reale, është
e kapshme dhe kush don mundet me. Është shkencë Ma faktikisht. po, na po flasim për 10 mirë hadithe, s'po flasim më për 17 hadithet e Ibn Khaldunit që ja u ka përmend atje në Mukaddim edhe krejt kanë thonë që Ebu Hanifi është 17 ish pa ditë më shumë. Kjo është yani terrorizëm shkencor. Me thonë një mujtehidi i ka ditur praktikisht kjo është. Një imam i thjesht me një kurs i din me hadithe. Kështu që fatikisht po kështu është. Kështu që na kemi këtë çështje do të me e sqaruar se diçka është vlerësuar një kohë deshta me post qorto edhe në shqiptuesit se koha prej kohës ndryshon. Vlerësimet janë ardhur vonë. Tash na kena gjetur rrugë transmetimit, mirë, kena gjetur rrugë transmetimit e kena po dietarët për ata Imam Ebu Hanifja çdo rivajet transmetim që kundërshton praktikën e banorëve të në Kufe se pranon. Imam Maliku çdo rivajet i cili kundërshton praktikën e banorët të Medinës, ajo që është praktikuar pe rregullave fetare, nuk e pranon. Sepse ajo që është bërë gjenerat mas gjenerate këta i kanë gjeneratat e hershme, që janë gjeneratat e tretë dhe katërta, si në hafër pejgamberit sallam, atëherë nuk pranojnë rivajetet të cilat kanë ardhur me shekuj mbrapa dhe thonë isha vëlla kishte transmetuar njëri se ish bëu çdo. Jo, ata kjo është e njohur te na. Te na veprohet në të kundërtën, edhe s'ka mundësi me thonë edhe me vepru pejgamberit sallam me punu banorët e Medinës, me pa aplikuar diçka ndryshe, sidomos në kohën e Imam Malikut edhe para tij ku praktikisht ai kam riplot për i tabiin, s'ka logjik. Për ata hadithet e kemi sot këtë kategori të haditheve kemi, kur hadithi të muhadithin të është i dopt, ndërsa juristët islam kanë punuar simbas tina. Dhe këtë pranojnë, këtë formë, këtë përforcues e pranojnë të gjithë dietarët e të gjithë fuqahajas. Do thotë nuk ka dallim mes muhadithinëve, dietarët hadithit e fuqahave rreth këtij pranimit këtij përforcuesi apo muhadithin suni përveçojmë edhe pse ka shumë prej dietarëve të cilët e kanë përmend që shumica edhe muhadithinëve kanë vepruar ose pranojnë këtë formë të transmetimit. Se ka shumë prej muhadithinëve nuk ka dyshim. Edhe pse na kemi prej muhadithinëve që janë marrë herët, ata e kanë njofti stadin të çejt, rrugën e transmetimit të çejt. Po. Gjithçka çka sipas rrugës transmetuar kohën transmetuesit edhe parimet e tyre i ka plotësuar, o dal hadithi pranuar o kanë obligim me punu simbas tij, sepse ata çat punë kanë postë, po më çat specializmi kanë postë, çat kanë ditë. Kanë postë diapazon më të gjatë të dijes që do të teksin me kthyer se gjithçka është transmetuar. Me thonë, vëllai, është transmetuar kjo na kemi plot hadithe që kanë kur lexojmë njerëz të mërmënia që logjika e njerit e thotë atë far muhabeti, edhe pse ta na kanë pas na kritikojnë gjithashtu që hadithet me bomë i refuzuan bazë të logjikës, po dolën se Imam Bejheqiu ka thonë që s'ku me shkrua, s'ku me regjistruan librat e mia hadith të rrajshëm. Mirpo kiameti sipas hadithet që transmeton Imam Bejheqiu është dosh më bomoti. Kështu që më paskon. Pashan si ka paraqitur. Jo, që komu bo, jo sheja, se sheja të interesant. Çaj ti komentojmë. Thum jo valla kjo personim, jo komu bo, me vite ka përcaktuar. Se do thotë të shkon ai sot gjallë kishon marrë çka ka transmetuar në të hadithit. Kështu që dietarët fuqaha janë marrë edhe me tekstin e me hadithin, po është nuk di me mësimet e Kuranit, me parimet e përgjithshme islame, se në tani tek edhe është transmetuar se ç'është duhet u kryo mabit. Po nëse është vepruar sipas tij kanë konsideruar që praktikimi dhe aplikimi dhe jetësimi praktik të vepruarit sipas hadithit është argument i mjaftueshëm pe gjeneratave të hershme, dhe nëse dietarët kanë punuar sipas tij, hadithet e tilla nuk kanë nevojë me pas rrugë të transmetimit. Ato kanë thonë plot, na mund me përmend prej muhadithinëve. Prej tyre, për shembull, marrëm Khatib al-Baghdadi, është njëri prej dietarëve të shquar si muhaddith, kush ka thonë që Khatibi është, bile thuhet që ai ka qitë bazat e shkencës së hadithit, mustalahul hadithit. Ka 2-3 libra që flasin rreth kësaj tematike dhe krejt tjerë veç kanë detalizuar dhe kanë nejtë në hijen e tyre. Ai ka përmbledh rregullat që i kanë përmend dietarët e mëhershëm dhe i ka përmbledh në 2-3 libra të cilat sot ekzistojnë edhe kur flet për këtë tematik ai thot
prej shenjave me alim al-qabul prej shenjave të pranimit të hadithit të dopt alladhi lam yasih isnaduhu, që s'ka rrugë transmetimit sahih të pranueshme. E para prej tyre që ka përmendur është idha talaqa ahlul ilmi al-hadith bil qabul. S'ka rrugë transmetimit. Po nëse dietarët veprojnë sipas tij, u krye. Gjithashtu kur ka folur për hadithin e Muadhit kur e ka thënë pejgamberi sallallahu në Yemen, me çka do të veprojë që kemi përmendur disa herë. Sigurisht. Me Kur'an, nëse fillim Kur'an sunet, nëse zgjojmë sunet, atëherë kiasi ose mendja ose logjika ose në hyrje Kur'an sunetit, s'ka as rrugë transmetimit pranueshme të dietarëve të hadithit. Po Khatib al-Baghdadiu në librin e tij al-Faqih wal Mutafaqih, tash po mendoj botimin që komun është volumi i parë faqe 189, thotë kur flet për to s'kem çfarë pa pranuesit, sepse dietarët ahlul ilmi qad taqabbaluhu wa ihtajju bihi, e kanë pranuar dhe janë mbështetur në të. فوقفنا بذلك على صحة الإسناد عندهم. كنا كم يفتوه që kjo është hadith sahih ala sihhatihi indahum, që hadithi është i pranueshëm të Adha kur Muhamedi s'kem ça lodhëm me rrugë të senedit fare. Normalisht Paratina Ibn Abdul Barri kur flet për hadithin e njohur se hadithi i bahrit, hadithi i detit, është ardhur shpyet pejgamberi alayhis salam, po udhtojmë në për deti dhe nëse e përdorim ujë e pishëm edhe për avdes na mjafton. A bën me marr avdes me ujë të detit, është përgjigj hadithin e njohur pejgamberi alayhis salam, në cilin thot huwa tahurun ma'uhu al-hillu maytatuhu. Po ai deti i pastër është uji i tij dhe e lejuar është hota që ka ngol, nuk kurzohet ndeti. Po persit e sa nuk kurzohet me i therr që është i therrëm, i bëjmë prerjen e kafshëve. Ibn Abdul Barr thot edhe pse hadithi sipas metodologjisë e muhaddithinëve s'është i pranueshëm. S'është i pranueshëm. Megjithatë pranimi i dietarëve dhe të vepruarit sipas tij mjafton që hadithi të jetë sahih i pranueshëm. Për këto ka thonë më shumë se nivel. Po normalisht kur themi për dietarët mund të lexojmë edhe mendime të tjera të tyre. Në Temhid Ibn Abdul Barr gjithashtu ka thonë për hadithin e dinaru 24 qiratan. Tash dinari është 24 qirat. Dinari është valuta e arit që është përdorur në kohën e pejgamberit sallallahu, po kon valute romako-bizantinëve. Dhe tash ato kur po them 1 euro e 20 cent. Do cent janë ajo që është më e vogël se dinari, por ata ka unë kirati, dinari ka 24 kira. Është transmetuar edhe çfarë Ibn Abdul Barri, se tash dietarët janë dashur me veprusin pasi se mbos sojna përcaktohet pasuria e dikujt. Nisabja e ka realizuar, është i obliguar me dhënë zakatin, as është. Ka thonë një simace praktikisht. Ejma'a an-nasu ala ma'na. Dhe kjo që ka bo gonje anil isnadi fi. Kjo na ka mjaftuar që mos me pas nevojë për rrugë transmetimit rreth transmetimit. Këto ka thonë në Temhid. Të thotë që kanë fol njerëzit edhe po është vepruar sipas tij. Është kon hadithi pranueshëm dhe praktikisht nuk kemi pas nevojë sipas Ibn Abdul Barr, që është pediatorëve dhe fukahave të mëdhenj. Për vlerësuesve të hadithit dhe për atyre që Ibn Hazmi ka thonë ai s'ka pas si vetveten në fiqhul hadith, në të kuptuarit e hadithit dhe nxjerrjen e komentimin edhe juridik të hadithit. Ai s'ka pas kur vetveten e lemo më të mirë se ai. Me të pranuar Ibn Hazmi s'po di thash në këtë kohë s'ka gjosa me është aq i ashpër me kundërshtar, po praktikisht do kon ka shumë i rrept. Kështu që kjo është te shumë prej dietarëve që e kanë përmend për se kjo është çështje e pranueshme. Mendoj se do të sovej të Hanefit, praktikisht është ky parim e përforcimi i hadithit, tash por ata duhet me pas kujdes. Kur lexojmë hadith të caktuar, do them hadithi është i dopt, na duhet kemi kujdes sepse hadithi nuk është vetëm
i vetmi kriter, rruga e transmitimit me qenë, po duhen, janë edhe dhe kushte të tjera të cilat duhet e ndihmojnë atë, shpesh herë që hadithi me dalë prej minusit plus, do të me dalë prej i refuzuar në cianurit e i pranuar, vallahu alem. Normalisht, ka shumë prej djetarëve, Imam Suyuti që është prej djetarëve të mëdhenj të hadithit, kur flet për këtë çështje, në Tadribur Rawi që është njëna prej librave Mustalah al-Hadithit matjora, thot قال بعضهم يحكم للحديث بالصحة إذا تلقاه الناس بالقبول وإن لم يكن له إسناد صحيح. Kallon që është përmend kjo çështje. Ndërsa Ibn Hajeri para tina që është mësuesi tina dhe tash dietari i madh prej dietarëve të hadithit, dhe të komentimit të hadithit, është autori i Fathul Bariut. Ka një libër se mas Ibn Salah thash që shkencat e hadithit gjithë janë zhvilluar në hijen e muqaddimës tina. Por ata secili ose ka shkruar, ka shkurtuar, ose ka zgjeruar, ose do ka shtuar diçka dhe ka kritikuar diçka ku si ka dogë që i ka qit, pse kur shkruaj parime rregulla, normalisht ka njëri ose se përzgjedh fjalën ose e harron një kusht që duhet përfshihet në përkufizim, kështu që kem libra plot që e kanë plotësuar dhe kanë kritikuar një të ngopë plotësues dhe kritikuesit të Muqaddimes Ibn Salah. Pyetja është nuk e që është e Hafidh al-Iraqi, që është mësuesi i Ibn Hajarit. Ibn Hajarit tani gjithashtu ka një nuket ala Ibn Salah. Al-Ifsah fi nuket ala Ibn Salah është libri tina, në të cilën vollumin e faqe 494 thot wa min jumlati sifat al-qabul dhe pej elementeve cilësive që e bojnë hadithin e do të pranuar, e për cilën lem yata'arrad laha shaykhuna, që thot Imam Iraqiu se ka përmend si element, nuk ka shkuar mendja, an yattafiq al-ulama ala al-amal bi madlul al-hadith. Kur dietarët janë në ide dhe veprojnë sipas hadithit, do të pej cilësive elementeve që e bojnë hadithin të pranueshëm, është gjithashtu e që Iraqiu se ka përmend nuket, tash Ibn Hajeri e ka shtuar, do të praktikisht e ka shtuar këtë element që se ka përmend as Ibn Salah as Iraqiu. Do të është hadithi i pranueshëm kur dietarët veprojnë sipas tina. Fa innahu yuqbalu kem kujdes të vazhdimi hatta yajibu al-amalu bihi. Se të pranojnë dietarët dhe kanë vepruar sipas hadithit, atëherë është i pranueshëm bile edhe bëhet obligim të vepruarit sipas tij. Wa qad sarrah bidhalika jama'a min a'immat al-usul. Ka shumë prej dietarëve të usulit fikut që tekstualisht e kanë thonë këtë çështje. Praktikisht kjo është ajo që Ibn Hajeri pranon që dietarët e usulit e kanë bos me vend këtë çështje, dhe këtë sen e ka aplikuar dhe ka përmend edhe në librat e tina si do shohim tash në shembuj, po. Këta shembuj, profesor, me çan se na sharojnë edhe na thjesojnë, kemi shembuj ndoshta tek dietarët e mëhershëm, ndoshta tek koleksionet ose që rreth përforcimit të hadithit të dobët. Po, mendoj që ka shumë, s'ka dyshim Ibn Hajeri kur e thet atë fjalinë që thash pak më herët, thot kanë thonë kështu, disa prej dietarëve të usulit, si lexova në vazhdim çka thot, min amthilatihi dhe prej shembujve qawlu Shafi'i. Çfarë po thot Imam Shafiu? Tash Ibn Hajeri tash po prej atyre që kanë thonë se hadithi forcohet hadithi nëse i dop nëse kanë vepruar sipas dietarët, thot shembull për këtina është edhe që thot Imam Shafiu rahimahullahu taala. Dhe e bjen si shembull por me kon ma i qartë, kemi fjalën për hadithin ujë i vogël, definuar të dietarët e hadithit, nëse bjen ndytësirë në te, e cila e ndryshon njënin prej 3 cilësive të ujit, ngjyrën, erën ose shijen, atër hadithi është i do. Më falë, uji është i papastër. Praktikisht kur uji bjen diçka që ja ndryshon shijen, njërin prej 3 cilësive. Po,
shihen ngjyrën edhe erën, praktikisht atëre huj konsiderohet i ndyrë. Hadithi që është transmetuar me këtë kuptim është hadith i dobët. Do sipas dietarëve të hadithit është hadith për haditheve që nuk pranë. Ndërsa gjitha mëdhëve sigurisht punojnë. Po, gjitha mëdhëvet për ata çadet Imam Shafiu vetëm yurwa an nabi sallallahu alaihi wasallam min wajhin la yuthbitu ahlu al-hadith mithlah. Do të transmetohet për pejgamberin alayhis salam me rrugë transmetimit që dietarët e hadithit si pranojnë. Janë pa pranueshme këto rrugë të trajnim. ولكنه قول العامة لا أعلم بينهم اختلافا. Po, kështu kanë thënë kreditorët, nuk di që kanë mesin e tyre divergjenca. Ashtu kryo muhabeti. Ky hadith do të vepruat obligohet me punu sipas ti, edhe pse dietarët e hadithit nuk i kanë gjetur rrugë të pranueshme të hadithit. Do të përsëri, kjo është si shembull që Ibn Hajeri e ka përmend prej fjalëve të Imam Shafiut, që është e njëjta edhe te la wasiyat li warithin, njëjtë fjalë thot Imam Shafiu apo ndryshe. Në vërtet njëjta fjalë thot për një hadith tjetër, ai është që vrasi nuk ka drejt në trashi. Po la wasiyat li al-qatilu la yarith. Al-qatilu la yarith. Kështu që ka shembuj të shumë që praktikisht dietarët çfarë Imam Maliku ka thonë, Imam Sakhaviu thotë gjithashtu pe elemente që përforcojnë hadithin në elfien hadithit, وكذا اذا تلقته الامه الضعيف بالقبول يعمل به على الصحيح. Kjo është mendimi i zgjedhur. Veprohet sipas tina, wallahu alam. Normalisht shembuj ka të shumë për ata kush don me uzërue me pa shembuj të shumë mundet me u kthye në sunenin e Tirmidhiut. Pse po them sunenin e Tirmidhiut? Sepse pe karakteristikave të sunenit të Tirmidhiut, mbasi përmend hadithin, përmend edhe prej kujt është transmetuar. Do kush u cilëve pe sahabëve është transmetuar që hadithet që kanë sillen rreth tematikës së hadithit që përmend ai vet. Tani vlerëson hadithin zakonisht, i pranueshëm ose i papranueshëm, edhe në shumicën e rasteve përmend edhe a veprohet sipas tina apo nuk veprohet sipas tina. Kështu që e gjojmë që shpesh herë thot disa prej dietarëve, shpesh po ka herë dhe sipas ti kanë vepruar gjithë. Ka e përmend edhe gjeneratët e tjershme, dhe sipas ti kanë punuar sahabët dhe tabiin dhe imamët. Do të praktikisht edhe pse kemi raste jo të pakta, tërës po flasim me dhjetra, po me qindra, që hadithe vlerësohen, hadithet të dobta, ndërsa veprohet sipas tyre. Për ata kjo është kupton që atëre kupton që është mirë librat e të parëve me operuan to, sepse e hupin kuptimin për cilin janë shkruar se Imam Tirmidhiu e ka ditë që është hadith i dobët dhe ka përmend si hadith i dobët. Dhe ka ditë që është hadith i dobët dhe ka ditë që veprohet, se ka kallëzuar që sipas tij veprohet, edhe pse dietarët e hadithit për shkak të transmetuesve ose defekteve të tjera në hadith në rrugë të transmetimit nuk e kanë pranuar. Normalisht na mundem me përmend disa shembuj që kush do të më kthyen në Tirmidhi i gjon dhe shumë që mos jetë se kanë herë na përmendim rregullën, po përmendim një shembull, po mund të them kanë vëllai një shembull, dy shembull, jo për krejt këto përforcuesi që kemi përmend ka shembuj të shumë në libra të fikut. Për ata dietarët kur janë rrek kësaj çështjes, pse po gjojmë në libra të fikut hadithe të dobta, ata kanë harruar realitetin që fiku shkruaj para hadithit. Po. Dhe gjithashtu dhe dietarët e hadithit kanë përmend rrugët e transmetimit që kanë shumë më i gjetë. Ata s'kan shumë më përmend normalisht po aktën ata të besueshmit, se na kemi plot që kanë përmend rrugët e transmetimit, po janë beloja me besu tona. Po të paktën e kanë përmend që për që të hadith kum shkua atje kum gjetë rrugë transmetimit, po çdo rrugë e transmetimit ka një defekt. Çato defektet normalisht nuk janë të krejt dietarët e hadithit të një,
Të njëjta, ka dietarë të hadithit që i pranojnë, ka dietarë të hadithit të tjerë që nuk e pranojnë si defekt. Por ata divergjencat dietarëve të hadithit rreth transmetuesve dhe rreth vlerësimeve të haditheve nuk janë nuk janë të vogla. Ato mundun kush lexon libra të hadithit mundet me po shumë ta. Bile tash ajo që quhet metodologjia të mëvonshmeve dhe të parëve. Hadithi është që të parët i kanë thonë i dopt, të mëvonshmit i kanë thonë hadith i vërtet ose i pranueshëm, është numër i madh ato. Gjithherë kur po flasim na po vijmë shembuj sa me ilustrue dhe me konë të qarta ajo si parim që po thonë se për ndryshe numri haditheve shumë. Na kush do me po për shembull në Irwaul Ghalil, Sheikh Albani, hadithe na po flasim për nuk e di saktësisht, libri është 2 volumsh. Njëri volum i parë është tamam volumi, tjetri më i vogël, ku autori i ka përmend vetëm hadithet, ku Imam Albani ka kundërshtuar në vlerësim dietarët e mëdhenj të hadithit. Flasim jo 7 hadithe dhe po flasim më shumë se 100 hadithe. Do të veçën një libër. Mirë, kjo ka formën e ijtihadit, metodologjinë e vet vlerësimit, që kanë herë ka dhënë rezultat që hadithi i caktuar mos është i pranuar, mos është i pranuar. Ose i papranuar, po dietarët e hadithit të mëdhenj, na kur po flasim të mëdhenj, po flasim të mëdhenj. Nuk po flasim ka kundërshtuar këta të bashkohort. Po na po flasim në të kalibrit të Muslimit, Nesaiut, Tirmidhiut. Unë kur e kam lexuar Tirmidhiun, tash lexojm ai që ka vrarë synin kanë një pjesën e ibadeteve, ka sigurisht për mi po tuta që po të prej shumë, për mi nisën vana ku të kundërshton Imam Tirmidhin në vlerësim. Sheikh Albani. Po, praktikisht Tirmidhi është për imamëve. I përgjithë faktikisht. Po, Albani është për studiuesve të hadithit, më them që është për imamëve të hadithit. Në përflanë për imamëve të hadithit. Po, metodologjia e këtij është kjo më e vonshmja që megjithatë në vlerësim, sidomos në përforcim të haditheve me do rrugë transmetive, me do libra, me do praktikisht, edhe pse na e gjojmë të parë kur muhadithi thotë la yasihu shay'un fi hadha al-bab. Ka asnjë hadith rreth kësaj teme që është i sigurt, i pranueshëm. E vlerëson nuk vlerëson mua veç hadithin që e përmend. Po temën po krejt tekstualisht për këtë temë s'kem hadith pranueshëm. Po kjo është çështje e ijtihadit këto, po veç çfarë do të thonë me këto. Po do më ilustroj edhe një element që po vjen keq disave, po ju duket që muhadithin janë të shajt edhe nuk gabojnë, edhe nuk kundërshtojnë. Ata janë kundërshtimet mes tyre janë aq shumë sa tash po them unë shumicën ndërmuese të haditheve kanë kundërshtimin mes veti, Allahumma përveç haditheve që janë në Buhari dhe në Muslim, shumica ndërmuese e tyre praktikisht nuk ka divergjenca në mes dietarë rreth pranueshmërisë së tyre. Po edhe aty ka që kemi përmendur në një ders më të mëhershëm. Për këtyre haditheve është hadithi la wasiyati li warithin. Kemi përmend. Hadithi si thot Ibn Hajar në Fathul Bari thot la yakhlu isnadu kulli minha an naqal. Ska rrugë të transmetimit të këtij hadithi që s'ka vërejtje. Po Ibn Hajar përsëri mendon që hadithi edhe pse ka rrugë të dobta të gjitha, as i ka më shumë se një rrugë transmetimit, tash mbas parimit, bashkimi i rrugëve, në vazhdim thotë kjo na bën me dije se an lil hadithi aslan. Hadithi ka bazë, është hadith, mund të më thonë që s'është hadith. Mirë po, la wasit çatet forcën e madhe e merr për shkak se laquhu min ahli al-ilmi kanë pranuar dietarët e fikut, dietarët alim të mëdhej kanë pranuar këtë hadith dhe nuk ka dyshim rreth çanërit se është si thot praktikisht kur e përmend fjalët e Imam Shafiut në rreth këtij hadithi, thotë inna hadha al-matn mutawatir. Ky tekst është i bërë në rrugën më të sigurt pranuar. As në rrugë transmetimit se ka sahih.
Tërsa Imam Shafiu përpara veç sa tha, njëjtin libër, njëjtin tekst në vazhdim, do të këto fjalë që po i përmendum, janë të Ibn Haxherit që i ka përmendur në Fathul Bari. Po i transmeton për Imam Shafiut. Dhe thot Imam Shafiu ka thonë në kitab, në librin e tij Inna hadha al-matna mutawatirun. Nuk të shohim këtë farë muhabeti. Ka formën, çaj bjen mutawatir, bjen që është në formën e prerë i besueshmërisë. Është praktiku për një shumicë. Krejt, s'ka kush për i mbedhebe që s'ka vepru si Bastina. Për ata, edhe Hanefit kur e përmeni këto, sa është hadith mua, se me konë ahad, Hanefit nuk veprojnë me te me ngushtu edhe ose me anullu Kur'anin. Me këto kam punue. Për ata tekstualisht është, si që kemi sqaruar, se këtë hadith jemi morë edhe në trajtjesën e javës kaluar, se në ka si shembull për përforcimin e rrugëve njëna tjetrës, po këtu në herë që e pranuam, dhe gjithë dietarët e kanë pranuar dhe praktikisht nuk është diskutuar rreth asaj se është i pranueshëm si hadith dhe duhet vepruar simbas tina. Normalisht na kemi disa prej haditheve që dietarët i kanë konsideruar si shembull për rregullën që përmendëm sot, e njërin për tyne përmendëm pishtojmë gjithashtu se ka të bëjë me agjerimin. Tash jemi në prag të Ramazanit e dash Zoti e pritshëm inshallah taala. Është hadithi e Abu Hurajrës, të cilin thotë se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Man dhara'ahu al-qayyu fa huwa sa'imun, fa laysa alayhi qada." Ai që vjell, jo nga dëshira me vullnet, jo me iniciativë të vetën, vjen me vjell, nuk ka nevojë a ditë me e bo kaza, me përsërit atë ditë që është agjërueshëm. Wa in istaqa'a falyaqdi. Nëse e bën veten me vjell, fol për caktura, dikush ka edhe që siç diçka sa në caktuar vjell, ta shkon qëllimisht gjatë Ramazanit edhe këtu çato. Ose nëse është ngishtin vjell, ose do të ka stimuluar me qëllim. Po stimulon veten, po do të nëse vetë bëhet shkaktor për vjellje, atëherë praktikisht duhet me e bo kaza. Ky është hadithi. Hadithin e transmetojnë ashabul sunan al-arba'a, transmetojnë Abu Dawudi, Tirmidhiu, Nesaiu dhe Ibn Majah, transmeton Hakimi. Po mirë po çfarë Imam Tirmidhiu thotë قد روي من غير وجه عن أبي هريرة ولا يصح إسناده. لا يصح إسناده. روى transmetimin s'është. Nuk, është e pranueshme, s'është sahi, s'është e vërtetë. Wa alayhi al-amalu inda ahli al-ilm. Mirë po, dietarët kanë vepruar sipas këtij hadithi. Muhadithin, ku jeni burra? Kena mundu me gjetë rrugë transmetimit. Është po, nuk i kena gjetë rrugë transmetimit. Imam Tirmidhiu po dëshmon që rrugën e transmetimit të hadithi nuk janë të pranueshme. Ta abdesës së qëndron çështja e vjellës, profesor, se kum pas një pyetje që më kam dërguar për emision, masi e përmendëm. E prish abdesin me vjell? Po, mëse prishet. Me zebën atë. Po. Do thotë pa me dëshirë, pa dëshirë abdesi prishet. Do të që vjell me plot gojen. A vetëm me plot gojen, e më shumë po, ajo është. Po. Prishet Allahu alem. Normalisht pe Imam Tirmidhiu në sunen tina, do të ky është pe shembujve që deshta me e përmend edhe mendoj që ja vlen me përmend si kemi Ramazanin ofër, kështu që aty që i bën vakia me vjell praktikisht mundet më mbështetën këtë hadith edhe inshallah ai që vjell pe smundjes e pe defekteve që ka tjera nuk i prishet agjërimi, po vazhdon me agjërua pa problem. Ndërsa normalisht ai që po me qëllim atëherë prishet, po normalisht ai që detyrohet me vjell dhe ka smundje reale dhe duhet obligohet për smundje, është tjetër sen. Prish agjërimin dhe po dhe e kompenzon ato me një ditë tjetër mas Ramazanit. Normalisht pe haditheve që i ka transmetuar Imam Tirmidhiu është hadithi që pejgamberi alayhis salam siç e ka thujt ai, është fal bideve kur ka shi. Do të jemi në rrugë. Shi ka qenë doktor, po. Jemi në rrugë, bjen shi dhe bëhet llaç. Praktikisht pejgamberi alayhis salam dalin realisht, dal para tyre, është fal
mideve. Dhe rukun edhe sejdën e ka bu me shenjë, që do të për ruku u shku pak ma përpara, ndërsa semi Allahu në ngrit në pozicionin ulur mbi deve dhe për sejdë u shku më shumë përpara. Kjo është me shenja, u shfal me shenja praktikisht. Është krusur më shumë Po, faktikisht për sejdë. është krusur më shumë. Normalisht s'ka dyshim se hadithi për cilin na po flasëm është hadith i dopt. ثت إمام الترمذي هذا حديث تفرد به عمرو بن رياح البلخي لا يعرف إلا من حديثه وقد روى عنه غير واحد من أهل العلم كذا روي عن السمراني أن الصلاة هو العمل عليه عند أهل العلم بس باستي حديثه كان بنوه ديتارت Po tregon që nuk ka rrugë transmetimi është i dob, por megjithatë kanë punuar vetëm. تفرد به عمرو بن رياح ky عمرو بن رياح është i do është i do, pe transmetues i do, s'ka dyshim se ka seru ma herët. Për ata Ibn Hajeri në Talkhisul Habir, kur flet për këtë hadith, thot dha'afahu Tirmidhiu. Wa dha'afahu ka thonë i dobt Bejheqiu. Dhe ka thonë i dobt Ibn al-Arabiu. Dhe ka thonë i dobt Ibn al-Qattani. Gjithë kanë thonë se është hadith i dobt. Hadith i dobt. Normalisht kemi për dietarëve të hadithit që hadithi kanë konsideruar sahih, për shembull Abdul Haqu ka thonë hadith isnadu arrugatina është shnosh, është hadith pranë. Imam Nawawi thot isnaduhu hasan. Është hadithi pra i pranon shumë. I hasan, do të rangut mirë, pasane. Mirpo dietar që e mëllaj të tjerë kanë thonë që hadithi është i do. Ky është shembull porë që thamë, që dietarët e hadithit kanë divergjenca në mes. Si mes tyre po. Po në mes tyre kështu. Po këtë rast nuk na ka penguar se dietarët e kanë vlerësuar rrugën e transmetimit edhe ata që kanë vlerësuar si hadith të dopt, sepse dietarët kanë vepruar sipas tij dhe kjo mjafton që hadithi me koni pranu. I pranu. Shumë gjithëherë po thon për dietarët e gjeneratave të hershme, derisa janë themeluar me thebet se nuk po flasim për ato që janë ma vonë. Normalisht kemi hadithet shumë të kësaj natyre, është për këtyre hadithi el qatilu la yarith, vrasi nuk ka drejt në trashëgimi, që do të praktikisht kur trashëgimtari e vret atë që ka me trashëgue, nuk ka drejt në trashëgimi. Nuk ka drejt në pasurinë e tina, dhe Imam Tirmidhiu transmeton dhe thot hadha hadithun la yasihu. Ky hadith s'është i vërtetë. Por megjithatë s'është i vërtetë. Pak më vonë thot wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm. Dhe dietarët kanë vepruar sipas tij. Praktikisht kjo është ajo që deshta si përfundim me thonë. Do të jo vetëm dietarët e mëthebit tonë, po edhe muhadithinët, dietarët e hadithit ka edhe te katër mëthebet rrin mbrapa qëndrimit se hadithi kur është i pranuar te dietarët dhe është vepruar sipas tyre, sidomos gjeneratat e hershme sahabët e tabi'int, atëherë mjafton edhe nëse dietarët e hadithit e vlerësojnë si hadith të dopt, nuk gjojnë rrugë të transmetimit, siç po më disa për shembujve, e na mundëm me përmend shembuj për Imam Tirmidhiu që është tash pore ka shembuj të shumë që dietarët e hadithit vëmënej edhe nëse se kanë vlerësuar hadithin sahih ose s'kan gjetë ose si thot Imam Tirmidhiu, ky hadith nuk është hadith i pranueshëm sipas muhadithinëve, po wa alayhi al-amal. Sipas tij është vepruar dhe është praktikuar, kanë vepruar, shpesh edhe sipas tij kanë punuar sahabët ose shumica e sahabëve, edhe që të jep shaj se hadithi është koni pranu, edhe pse na s'kena mujt me gjetë rrugë të transmetimit, po më shaj, kështu që ka punime tash që janë shkruar rreth Imam Tirmidhiut dhe thotë që është kush ka qef ka mundësi me studiuar se tash syneni Imam Tirmidhiut është kohën e fundit ka shumë magjistratura dhe doktoratura dhe punime që po përveç shpjegimeve që janë bë bile tash kohën e fundit se njëri prej shpjegimeve bile në aspektin fikor është më i fuqishëm, më i mirë është Ma'rifus Sunan Ibn Nurit që normalisht dietarët na aqëllort nuk e din ose shumica ndërmuese normalisht kanë një që kemi biseduar me to, po shumica nuk e din. Rahmetlia ka vdek para se me përfundue, do të gati kret pjesën e ibadeteve ka përfunduar tash është një dietar tjetër dietarët majtë e Pakistanit i cili ka vazhduar dhe 2 vollumet e para jonor në botuar, po është që do të përsëri është në shërbim të Sunenit të Tirmidhiut. Edhe kanë ka hyrë një prej shpjegimeve thjeshta vogla po dietarët hindit, po është shumë i fuqishëm. Tash edhe ai është botuar në 9 vollume dhe ai është në shërbim të
çështjes për cilën po flasim do të thotë Sunenit e Imam Tirmidhiut, sepse Suneni Tirmidhiut është për libra Sunetit normalisht Ebu Davudi është, po s'ka fikun do. Nëse mundë me thonë ato që fiku i dietarëve që ndronë në emërtimin e kapitujve, po s'është ajo fika, ajo është një kapak që imbulohet i nuk kupton hadithet po, se për ndryshe nuk ka, ndërsa të Imam Tirmidhi ka edhe fik, por ato është bile ka njerë, po i shoh xhamatin se tash ka lexuar hadithe dopt, hadithe për hapet për haditheve që është i dopt, tash do po thonë mos më fshi avdesin hiç. Edhe me këto po përfundojmë. Imam Tirmidhi transmeton hadithin Aisha radhiyallahu anha se kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khirqa yunashifu biha ba'd al-wudu. Imam Tirmidhi në kitabu tahara normalisht mund me gjetë hadithin, po këtë kapitull i përmend dy hadithe, do të hadithin e Aishës dhe hadithin e Muadh ibn Jabalit. رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ مسح وجهه بطرف ثوبه. I pari, hadithi Aishës, thotë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas përshkrim që thomna, me cilën ka fshi avdesin kur ka marrë avdes. Ndërsa Muadhi, thotë kur po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur merr avdes me skajën e teshës së tina e fshikë fytyrën. E fshikë fytyrën. Dhe njëri edhe tjetër hadith normalisht janë hadithe të dobta. Për të parin që thotë Tirmidhiu, hadithu Aisha laysa biqa'im, s'ka të qëndrueshëm. Wala yasihhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-bab shay. Termin që thashë përdorin shpesh me hadithin, ose Imam Tirmidhi praktikisht në këtë rast. Mohon që ka hadith sahih që pejgamberi alayhis salam ka përdorur diçka me fshi avdesin. Për ata, po përmend më një herë në vazhdim e përmend hadithin e Muadhit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka fshi fytyrën. Edhe për këtë thotë, hadha hadithun gharibun isnaduhu dhaif. Për hadith të dobët. Hajde Imam Tirmidhi vazhdo çfarë thotë, thumma qal, pastaj thotë, وقد رخص قوم من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم في التمندل بعد الوضوء. Mirpo e kanë lejuar fshirjen e avdesit. Me teshur se me diçka, po pe sahabët, po më edhe pse normalisht Imam Tirmidhiu s'ka qenë faqih. Fikun e ka marrë me transmetime, çka ka gjetë çashtu, po për ndryshe mendimet e dietarëve katër mëdhëbe tash po them. Lejueshmëria është mëdhëbi i shumicës dërmuese të dietarëve. Për ata që ndash do të me ditë vendimin juridik çka çush do të më bëj, do të më fshi avdesin ajo. Do të se lejohet me fshi avdesin. Këtë thon shumica dërmuese e dietarëve. Pe tyne Hanefit, pe tyne Malikit dhe pe tyne Hanbelit. Dhe shumë prej Shafive. Po tani Shafitun mes veti kanë edhe 5 mendime ndryshme. Po mendimin medheb është që është mekruh. Se është e pëlqyeshme, po. Tash që ky ai mendimi vetmuar, skajt e kena marrë edhe kena filluar sepse na e kena nisë me marrë metodologjinë e muhadithinëve me prosim pas tyne. Sa ne ajo është që hadith ska që i plotson kushtet e dietarëve të sahabët e kanë fshi avdesin. Pa mos më fshi avdesin mos më po. E tash bëllom vendet ftofta edhe mos më fshi avdesin, ajo tash mos so logjike. Mirë po, tash më se thom Imam Tirmidhi thotë s'ka hadith sa në këtë kapitull. Normalisht na s'po përmendim se tash dietar se Ibn Mundhir e Ibn Abi Shayba kanë përmend rivajete pe sahabëve me rrugë transmetime që s'dëshohet më që është aplikuar. Po më thënë, tash sahabë mos më pas po pejgamberin s'ka logjik me mos më. Po si përfundim do të hadithi edhe pse rruga e hadithit sipas metodologjisë e hadithit qëndron, po praktikimi i hadithit dhe jetësimin tim praktik pe kohës sahabëve më vonë edhe shumica dërmuese dietarë të gjitha kohërave jap shaj që ajo është suneti i fortë i qëndrueshëm pe i punun pe pejgamberit alayhis salatu wassalam wallahu alam. Për ata gjithashtu do të pranimi i hadithit prej gjeneratave do të vepruarit sipas tekstit të hadithit është argument i mjaftueshëm që hadithi është
suneti pejgamberit alayhis salam, edhe nëse nëse dietarët e hadithit s'kan E konsiderojnë të darkës. rivajet ose rrugë transmetime të sigurt. Ja qartë. Faleminderit shumë profesor nderuar, zoti Shobej për këto sqarime dhe juve shikues të respektuar që ishit në këto minuta me ne në emisionin pra javor që transmetohet direkt në Facebook në adresën e Bashkisë Islame të Kosovës nga ora 18. Deri në emisionin e radhës, ju përshëndesim me selam dhe mirupafshim.